Shëndet të miq. Ka kohë që po flitet për çështjen e vrasjes së Elvis Martinaj. Dhe me një analizë time që bëjum, them që të paktën në dy vrasje ka marr pjesë shërbime sekrete tuaja, të cilat punojnë për llogaritë George Sorosit. Pse do thonë ju, dhe kush janë ta? Këta janë Kolul Dashi dhe Ervis Martinaj. Janë të paktën dy sektorë që elita pozorore nuk të lejon, pra Sorosi që është përfaqësuesi i tyre këtu, nuk të lejon që mos paguash taksa dhe ta kalosh me një pagesë në taksa shtetërore. Me 10% 7% të ardhurave, sepse sigurisht që shumë të ardhura Martinaj dhe ortaket dhe ata si të thuash në sektorin e tij që punonin, që ishin gati 45% dhe këy mbulonte 55%. Nuk paguanin dhe paguanin vetëm një taksë të vogël pra në shtet, as 10%. Por në fakt në vendet ku kontrollohen nga Illuminati, ata duhet të paguajnë të paktën 35-40% të ardhurave, pasi ky është një sektor që i ka kostot shumë të ulta me përjashtim të qirave dhe pagesave të rrogave dhe mitën që japin për reklamat që mediat të marrin dhe ato pjesën e tyre dhe mos futin undët shumë për të zbardhur se si është situata dhe t'ju kundërvijen në opinionin publik kompanive të basteve. Pra, këto dy sektorë, mafia ndërkombëtare, apo këta globalistët, që kanë Sorosin këtu si mandatarin e tyre kryesor, dy babe pirë, njëri kontrollon pushtetin qendror plaku dhe i vogli kontrollon pushtetin lokal. Dhe mban këta kryetarët e bashkive që janë korrekt me ta dhe që u bindën dhe që e vazhdojnë karrierën për të zënësuar bosat e mëdhenj të krave politik. Tashi Sorosi pasi kapi kraun e majt në përmjet Edi Ramës dhe Erion Veliaj në pushtetin lokal, u përpoq të merresh vesh me Berishën, që a i t'i linte një njeri lehtësisht të shantazhushëm, edhe në qofë se nuk ishte një njeri që kishtë pranuar lojën e Sorosit, si që flitër, që edhe mund tjetë e vërtet, ishte i shantazhushëm Basha, sepse a i kishte shumë akuza mbi shpinë gjatë kohës që qeverisi Partia Demokratike 8 vjetë. Ju e dini tashmë për çfarë është akuzuar. Berisha bëri si kur ja la një lloj sinanoje, por në fakt qëndroi nga mbrapa. Dhe Berisha gjatë 8 vjetëve, ku kishin rënë dakord që opozita do të ngeleshe për 8 vjetë në opozitë dhe pasaj do ktheshe në pushtet, po me kush që pushtetin ta merrnin njerëzit e rinj të Bashës dhe Berisha mos fuste duart në menaxhimin e PD-s. Dhe në këtë lojë, ose jashtë lojë, në këtë betejë ishte njëri që kishte influencë dhe pozitat të forta në PD-i, cili ishte Sokolul Dashi. Dhe Berisha, Sorosi, Rama, gjithë establishmenti majtë u përpoqën që t'ja jepnin fitoren një derdimeni si Basha. Dhe kjo arritje e mori, mi po Ol Dashi kishë filluar të bëhesh e shqetsus me bazën e PD-s për t'u kundërven Bashës dhe Berishës, dhe këta të gjithë së bashku e eliminuan me aprovimin e Sorosit, i cili nuk mund të lejonte që
të kishte rivalitet, lukrau e djath, apo të kishte disa njerës me cilët duhet të punonte të fuqishëm dhe me influenske PD-ja, por ai deshte që gjithë PD-ja të ishte në surdin në ke Basha dhe Basha në surdin në ke globalistët e Sorosit, dhe për këtë arsye u eliminua Oltashi. Duhet dini një gjë, këta mund t'ja u tregoj dhe Alfred Peza edhe Andi Bejtja që e kam parë dhe kanë qenë aty si pas informacioneve që kam unë, deri më 7:30 Oltashi atë ditë që u vra në orën 21:05, nuk e mbaj mend, që gjendë atje i vdekur i përmbysur me makinë, ka qenë pak i dehur dhe ka qenë ke rogneri. Dhe madje Alfred Peza, siç ma ka thënë vetoj mua, kishin një takim në parlament edhe i ka thënë do vish në parlament siç e kishim lënë për atë takimin. O tashi në një gjendje kështu ekstazie nga alkoli, nuk e mbante mend çfarë bëheshë fjalë dhe i tha çka ka sot në parlament, edhe Peza e shpjegovi. Në kohën që Peza po ngrihej që ora 7:20, Oltashi erdhi më 7:00 ke Rogneri, me ke ishte me dy tuaj, me kostume, edhe me ta fliste anglisht. Pra këta kanë qenë dy personat nga të fundit që kanë takuar Oltashin, edhe që hetimet nuk i kanë dhirë. Nuk kanë dhirë as Alfred Peze, nuk kanë dhirë as këtë, e thash njërë, Andi Bejtja, në mos gaboj, ose Andi Bushati, nuk jam, jo, Andi Bejtja. Kur Peza është ngritur që ka ikur më 7:25, që i ka folur Oltashi dhe i ka thënë jo, nuk do vi, ka yrë Andi Bejtja në Rogneri, dhe kur e ka pyetur Peza pas dekjes Andi Bejtën, ky i ka thënë që unë jam larguar më 8:05 ose më 8:05, nuk e mbaj më mirë, dhe e kam lënë aty me ata dy personat që fliste anglisht me ta. Edhe ishte një çik çakëqef. Pra sigurisht ta kanë qenë të dërguar nga aleatët tanë strategjik dhe nga globalistët për ta eliminuar dhe së bashku, në bashkëpunim me grupin tjetër të PD-s, që të Berishës që, dhe të Bashës, që nuk pranonin që të kishte rivalitet, duke u servilosur Sorosit e duke i thënë që ja po ta le unë të pasur nga me ty, unë jam i sinqert. I thështë të Berisha, kyshë na erdi në përkemb, ne po eliminojmë. Dhe po të shikoni, vdekja Oltashit ju vunjë ka pak e artë dhe askush nuk foli. Sigurisht që disa të vërteta, i di na i ish ministri brendshëm që është në Burg, i di Rama, i di Berisha, i di dhe Basha. Se çfarë ka ndodhur me Oltashin, dhe si është e vërteta e vdekjes së tij. Dhe deri në zgjedhjet e vitit 2021, Basha me ky Berisha me Sorosin vëzhgonin njëri tjetrin, por nuk i kishin shpallur luftën njëri tjetrit. Me mendimin që të dy mendonin që dale se mund të më duhet ky. Berisha mendonte se do ta trysnonte Sorosin apo elitën botërore, duke e ballafaquar me një realitet të fuqisë së tij në PD dhe duke i thënë, "O pranoj këtë realitet dhe ndaj pushtetin me mua." Dhe Basën ta kemi si gjoll, ose si të duash pasaj, të duar për një kokë, ku ti dhe i fili mua betit dhe po vazhdojnë edhe sot që janë një luftë të madhe, një betej të madhe. Globalistët u treguan të zgjuar me 2 milion apo 3 milion euro që gjoja ka ndihmuar spakun, po përpiqen ta kapin dhe më mbrapa mund t'i bien edhe Ramës, edhe çdo kryeministri tjetër që do të përpiqet të ngrenë kokën kundër tyre, duke pasur spatën apo spakun, si i thonë ata, do t'ja presin kokën kujdo që ju kundërvije, duke i gjetur çdo kleçkë të mundshme, se çdo kryeministër mund të gaboj, mund të interpretohet çdo firmë e tij,
në mënyrat të ndryshme edhe si kur të mos jeti korruptuar. Ta shi, globalistët në përmjet dy krerve të politikës, kur ata kanë majoranca dhe drejtojnë jetën ekonomike të vendit, kor paret nga korupcioni edhe nga pushteti lokal, kor paret nga korupcioni, që s'ka rëndësi cilit krah është, në qoftë se dy krahët kontrollojnë nga ata. Në përmjet kryeministrit dhe policisë, kor paret e drogës për të lejuar kanalet e transportit e tranzitimit të drogës, kor paret e grupeve që anëthërime këto që kapen, anëthërime për nuk e japin një pjesë të thërimeve, se dorëzojnë dhe eliminojnë, ose që bie në rjetë pa dashur. Kurse ata që marrin thërime dhe financojnë ke nivellet e dyta të policisë, ata vazhdojnë, nuk i nga thmon njeri, dhe vazhdojnë aktivitetin, si do mos kur pas të ardhurave që kryen nga droga e diversifikojnë dhe në ekonominë reale, duke u përpjekur të fshejnë të ardhurat nga droga, si kur i kanë realizuar në përmjet ekonomisë reale, dhe shteti dhe policia që e din këtë gjë, bëjnë si kur nuk e kuptojnë dhe para opinionit publik, si ajo papa që u vra për dje, ta dalin si biznesmen të ndeshëm që kanë hotele, kanë kështu. Tashi, pse është eliminuar Ervis Martinaj? Përveç tjera, se jam mbledhur, jam pleksur një sër gjerash. Ervis Martinaj nuk e dinte ku ben dhe piramidën e globalistëve. Dhe i kujtonte se fuqia e organizimit të gjarave në Shqipëri ishte vetëm në Shqipëri dhe varëshe nga 2-3 veta, nga Berisha, Basha, Meta dhe Rama. Dhe i përpiqej që të ta kishte mirë me këta dhe me median. Në fakt, Majerlanski e vravi presidentin Kennedy me aprovimin e kabales. Sepse ai filloi të godiste krerët e mafjes të cilën ndërtuan Izraelin, të Purple Gang, mafjes që futë. Kur janë goditur krerët e mafjes në Shtetet Bashkuara, kur ata janë prishur jo me qeverinë, se qeveria sundoheshe nga globalistët, dhe qeveria thjesht o ishte ndërmjetëse se ksere që u merte lekët e fitimeve nga droga dhe e o jepte globalistëve ose kabales, ose kur qeveria nuk përfshieshe në këto lloj skema për të mbledhur të korat për llogari të kabales, atëherë eliminoheshe si që eliminua John Kennedy dhe vllai i tij Bob Kennedy, po dhe të tjerë ndonjëherë që janë eliminuar në nivele më të ulta. Majerlanski u ishte i kujdeseshe që mos ngatroheshe me Zamir Manen e Amerikës që ka qenë atë kohë, edhe sot që është, që janë familja Rockefeller. Ata nuk pyesnin për presidentin. Presidenti ishte një sekser, dhe kur ta e kishin mirë me Rockefellerin dhe me njerëzit e vetë në Thojza, këta nuk pyesin për presidentin, se presidenti vinte shumë poshtë në strukturat e fuqisë së shtetit Amerikan. Pra, Martinaj nuk u prish vetëm me Ramën duke i bërë kashilleqe dhe duke i bërë presion Ramës me siguri. Këta që, ore, merën kontrol të sektor dhe mos lërë që ta qapacula që zdinë se si është pema e jetës politike të kontrollojnë këta, duhet t'i eliminosh. Mi po kjo tregua shumë agresiv dhe i vajti dhe Ramës atje ke shpia, duke provokuar, duke marrë shpia atje mbi Ramën, dhe mendon të ta bënte mik, dilin të pinin kafe atje bashkë të bërin në një fshat turistik me kalimin e kohës, fëmijët e Ramës me fëmijët e Martinaj. Mirë, për kjo do të thërshte që Ramat lejon të këta të vazhdojnë të ta kontrolon të vetë gjithë aferën e drogës dhe ndërkohë këte të mos jepte do të gjepë për të dhenë
pjesë në këtyre të këtij sektori, shumë të rëndësishëm. Dhe nuk mund të pajtohesh me ta dhe mbajti qëndrim, po mund të jetë alarmuar, sigurisht. Ky gabimi më të madh e bëri jo kur u prish me Ramën ose me Kennedy-n shqiptar, të themi, vitet 63-64. Ky gabimi fatal e bëri kur u prish me Rockefellerin e viteve 63-64, që ishte Zamir Mani. Në momentin që ky goditi Zamir Mani, ju e dini që ka pasur konflikt. Nuk mund të guxoj kur një botës së nëndeshme të dalë të ngatroj ujrat, të dalë mbi dhe dhe të godas përfaqësuesin kryesor të ekonomisë dhe financave shqiptare, ose një nga më kryesorët, edhe të përdor armë, të vras bodyguardët. Dhe këtu ishte veprimi vdekjeprurës i Martinajt, dhe duke u futur pasaj të gjitha në loj, edhe grupet e tjera, të cilat i mbështeste qeveria me rregullat e reja të lojës, që ata ta kontrollonin gjithë sektorin, disa veta të paguanin taksa dhe tatimet, një sasi lekësh të besueshme në shtet, dhe pjesën tjetër pasaj ta ndanin, ku Rama, si sekser i këti sektorin për mjetë njerëzve të vetë, do mblitë se para, do mbante qasërime për vetët, tjerat, ja dërgon dhe baba Carlos që e ka vendosur në pushtet. Dhe duke u futur dhe Zamirin në loj me Ramë dhe me të tjerët, grupin e Durësit, atëre këti i erdi fundi. Dhe sigurisht që për të ndihmuar, për të eliminuar, mund të kenë ardhur nga sektori Deas, pavarësisht se ky nuk shuheshe që ishte marrë me drogë, se Dea merret me drogë, ose nga CIA, të cilët kanë organizuar gjithë skemën. Personi kyç që di për këtë është ai që e ka shoqëruar deri ditën e fundit, i cili është i polic. Dhe derisa ai s'ka folur, ende nuk dihet se kush është roli i tij. Ai di shumë se çfarë ka ndodhur, dhe në përmjet ati mund të kuptohet gjithë shka që ka ndodhur. Por në qofë se aji është i përfshirë në këtë loj për eliminimin e Martinajt, sigurisht që aji ashtu si që ka eshtur deri tashi do të eshtë për nga era. Mendoj unë që të mos flasë me. Kurse në qofë se aji nuk është i përfshirë dhe i ka shërbyer Martinën me besnikëri, ata është e vështirë që ta ngasmoj njëri, sepse askush nuk ka punë me ta dhe nuk i di gjera se qa ka ndodhë. Kështu, i mendojnë këto gjera. Miru pa.